Përshëndetje zonja dhe zotëri, u flas drejt për drejt nga studio Info Magazines këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem bashkë me ju gjatë 60 minuta në vazhdim. Këto është zhvillimet kërësore që shënuan ditën. Prezidenti Ashim tha që ka pritur për ertë parë në takim si Kryeministr Abdullah Hotin me të ka diskutuar rrëth qështjes së dialogu i Kosovë-Serbi të kësa ka insistuar si nuk është në garë se kush të dhambaj bajraku në bisedimeve. Drejtori i KSHP-s se Ramadani ka thënë se qytetarët nuk kaluan provimin në raport me COVID-19 pas i shtëritë numri i rasteve për shkakt mos respektimi të rekomandimi dhe dhëna. Në anën tjetër këngëtarët dhe hotelierët protestuon se duke vërkuar në bajtjën e dasmave. Macedonia e Veriut ka caktuar 15 korrigun si datë për në bajtjën e zgjithet parakosh me parlamentare për këtë dhe shumë që është tjera pas pak flasë me liderin e Partisë demokratike shqiptare, zotin Mendu Thaci dhe në bazë të asaj se në shtetin fëqin në Majdunin e Veriut të është marrë një vendim kapital dhe që më 15 korikës shkot në zgjidhete parakoshme parlamentare dhe në bazë të mundit të kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare, Mëndu Thaci, që, që e ka marë për të ardhur të për të komunikuar të anisim edicionin e sotë me intervistë. Jam bashkë me Zotin Mëndu Thaci, kryetari Partisë Demokratike Shqiptare. Zotin Thaci, këna si që ju kam në studion e info-magazines. Valendejët ju keni ardhur nga Tetova, sot, kejtë pak momente më parë, keni mëritur në Prishtin, para se të flasim edhe për datën e zgjedjeve, si është situata me pandemin për arsye se Macedonia ka qenë lajmë ndërkomtarë, dhe ka qenë lajmë ndërkomtari pasyrua në formën se si është mundur që të rikë edhe një val tjetër e prekjes masive të koronavirusit. Po njësja të kujelat ju me profesor Ramadan, nëse Ramadanit, që për fillimit kemi pasur vështërsi që t'i bindim qëtëtarët se që koronavirusi është realisht eksiston dhe është rezik real edhe mbrojtja kryesore që u afrojë qëtëtarëve është respektimi i masave, distancës, pas tërtis, vendosja e maskave. Dhe unë mendoj se në maqenin e veriut karantini i dha efektet e veta, po më pas taj pas lirimit të masave, ndështë edhe një pjesë qëtëtarëve, u rikëthy në asaj se Pa din si e keme ne pale ashtë kjo punë sështë. Dhe keme një dy aftë që numëri rasteve është shtesuos. Po mm. në bi 150, sot 100 15, e diçka është. Po nuk janë largë dhe shtetet cilat i kemi përreth. Pa diskutim se unë ndjekë dhe Shqiprinë dhe Kosovën, Dhe mbë... shifra me që të atëm, Macedonia e Veriut është dominante në këtë. është, është dominante për arsysi se ka më shumë të shpëndarë teste në Macedonia e Veriut dhe në vendet tjera, oh. si kurse dhe Kosova dhe pse këtu që është paralajmëruar për dhe Shqipëri, oh. nuk ka shumë të shpëndarë a teste dhe numri është më i vogullë, apo me të vërtet e ka kapluar ajo, ajo valja e dyte pandemisë. Ka këtë testeve, matematikisht po të analizoni, Macedonia në bandit të 1100-1200-1900 teste, në shta Kosovë, në Shqipërinë e kemi në maksimumin e treqisht. Edhe këtar shifra prej 14 apo 50 të infektuar me 300 tese nëse i shumë zoni me 4, pra për shtatyt që aty parit, që numër është. Në gjitha të, një lajmë nërkomtar mund të bëhet për Macedoni, një vetë për shpallin e zgjidhe, por në këtë situatë të mbahen zgjidhjet. Dhe lideret politik të dakordohen që shembul 15 koriku, tjetë dita kur qytetarët duhet të dalin dhe t'japin vendimin e tyre në një valj pandemije dhe si pas po i citoj paka shumë mediumet lokale në Maqedoni, kur mund të jetë, kur mund të prejkë rrëth 8.000 numri i, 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 i të prejkurve direkt nga koronavirusi. Në një si është kjo punë, duhet dhe e keqja kur të vinë që të ashojsh realisht dhe të komunikojsh me realitetit, jo të cilësh kurse nuk existon. Definitivisht është të qartë se ne luftën me virusin do të kemi shumë të gjatë, ndoshta shta dy vite, një vjetë e gjithë dy. Dhe për këtë arsuje, bashkë kemi vlerësuar se duhet të vazhdojmë jetën, duhet të vazhdojmë luftën, edhe duhet të respektojmë masat. Macedonia në qeverisi është në një gërës të cuditë shumë politikë, përshkak se ne u morëm veshë që të funksionojë qeveria teknike ku do të bëndë të pjesët e opozita, dhe kjo në bas të ligjit është 100 qënë ditë, po janë bëha 200 ditë qënë ditë Edhe në kësi qeverisë, qeverisje, si qështë qeveria teknike, ju shpeshere keni mrenda dhe mion uh -huh. edhe macët, edhe opoziten dhe opozitën, dhe shpeshere këto qeveri bëhen jo funksionale. Uh -huh. Dhe gjithashtu, kur gjithmon jemi, jeni para zjedjeve, se cila parti, fatkesisht, lufton më tepër për rejtigu e vetë se sa për funksionalitetin e qeverisë. Pa mund të thuat se subjekte politike ose liderët e subjekte politike që u pajtuan sot që 15 koriku tjetë dita e zgjedhjeve të parakoshme nuk ju ka interesuar shumë jetë e njerët? Jo, nuk mund, da themi. Për kundra, zi, unë bëj të ata pjesë të ata liderë që kam qeni interesuar sa më shpetë të kemi zjedhje. Për shkak neve, se neve në duhet jo vetëm funksionalizimi i qeveris, po edhe funksionalizimi mm -hmm. si i institucioneve të sistemit, si institucioneve të shëndetsis. Dhe kur ju keni një qeverisje ku dy palë apo tre palë, se cila tërhek në anën e vetë, s'ka hajrë për jasaj pune. Apo e për sëris, nuk kemi ne shpresa se kjo qështë që do të përfundojnë ngusht, apo në shtator, apo në tetor. Të gjitha informacion sigurisht edhe për organizatës botërore të shredësis, për po edhe qendrave të ndryshme të shkencës mjekësis, ta Harvard, ta Oxford, ta Amerika, po Angli, flasin se një kohë gjatë pa, do të bëllat të si kooperacion uh, <coughs> Pudujevën dhe mitrojësin e verjot. Shembol që i kemi këtu në, në Kosovë që u shtyjen për një afat pats aktuar mu për faktin se se është situata pandemike e kësa Kosova, për e që e kështu me numra zyrtat nuk është më këtë si Macedonia. Me Qytetet apo komunot janë një pushtet lokal me një fort shumë të vogël, apo përgjithësi shumë të vogël. Qeverisja është ajo që e ka përgjithësi në vërtet dhe e cila është përgjithësi dhe duhet jetë përgjithësi për menazgjimin e situatëve të ktila. Mm -hmm. Një komun mund të funksionoj me një nënkryetar, apo me një drethustë të cilin e caktojnë këshiltara dhe asaj komune, po kur qeverin e keni jo funksionale, sidomos në situatat të krizave, si që është pandemija, ju atër duhet të pritni që këto situatat dhe të komplikohet. Ja që zakonisht shumë, jam interesuar që të kemi qeverisje tre, përshka këse, sigurisht sot nuk kemi ko, po Ta. vlerësimi i partijës tonë është se, sidomos të shqiptarët sistemi i shëndësis, është gati se i shkatruar, përshka këse e drejtojnë kuadro të partijës tjetër, e cile ka 99% pushtetit bëdejisë, janë kodrët të cilët nuk kanë treguar reguar në një aftësi për menagjimin e kësaj situate. Mirë, ta bëjni një dhe, hipotetike, zotit tha, që se, se cili, po që e një pjesë e madhe shikuesve që në ndjekin, që në ndjekin edhe në Macedoni, dhe i përshëndesim shumë ata që në ndjekin nga nga tje mund të mendojnë se shembol nga një vale madhe, dhe 15 korikut mund të shkaktuat një telashe, një telashe tjetër. është menduar? Jo, kjo... ne kemi miratuar protokoll të komisionit që merët me qështet e smundive në gjithëse, si që keni këtu i këpëshënëm, dhe protokolli është strikt i pjesmarjes në zgjedje, i organizimit fushatës, i ditës zgjedjeve, gjithë protokolli i parashe masat mbrojtë se 100% nga mundësia o, i tektimit... Po, po bënë këtu, po s'po respektohen shumë, zëtë i thashë. Unë mendoj se nëse nuk respektohen njëtën e përdiqme, barën ditën e zhjede dhëtë respektohen shumë ma shumë se sa njëtën e përdiqme përshka këse ditën e zgjedhive, i ketë të gjitha forësat politike të cilat bëjnë pjesë në Komisionës Zgjedhore, e ketë aktivizuar kretë policinë e cila bënë pjesë në batjën e rende dhe qëtsisë. Dhe mendoj se asë gjë më shumë, asë një rëzikë më të madhë nuk ka në e zgjedhive se sa shkumja në marketë. Shkumja në market mund të shkele në regullat, po zgjedhet kur mbahën, në vend votim nuk do tjenë të lejuar që të hynë më tepër se dy njerës. Tani, politikisht nëse analizojmë, zhë di dalja e madhe, ose më e madhe, zëse zakonisht në zgjidhje, zakonisht në vendet përreth, po dhe në Kosovë, është një jehon pak më shumë opozitare. Ja, atribuohet opozitës. Dhe në këtë situatë, kur është këj problem, mund të ketë dalje më të vogël dhe mund të dëmtohen subjekte politike opozitare. Dhe kjo nga ana tjetër gjithë lideret politikë që sot janë pajtuar për 15 korikun. Po për shkak se Shubica ka bë kompromise, ne i kishin parashikuar rëzgjithet me 12 prilë, ma ndaj u shtyrën, më ndaj i parashikun për 21 qëshor, 28, peskorik, dhe ka pasë bisedime dhe dialog ku ka ndërmjëcu dhe bashkësia ndërkomtare, që edhe opozitat pranojë që të organizohen bashkërish, së të zjedet dhe të kenë legitimitetin e pleot. Do të të pesme të koriku ndryshon, më? Se besoj. Hmm. Nuk e besoj se nuk e besoj se ndë, do të ndryshoj, përshka këse unë vlerësoj se mërënda kësa jave, Macedonia do të arri këtë pikun e dytë. Dhe kam shumë shpresa që ka fundi javës numri i rasteve do të fillon bjen. bjenë. Uh -huh. Edhe për shkak të asaj se kështu funksionon në kurve e infekcionit, po edhe për atë tjetërën që vjen keq të them, një pjesë e madhe qytetarëve të shoi, takojnë shojë, halë ku jetoj bashkjetarëmi të mi, pjesë e me madhe që kanë pasur dilemën e eksistensës këti virusit, apo jo, veç fillojnë të kenë qartë se kjo eksiston. Do bëhet fushat? Po, leqë e eksiston, po? po është shumë e rezikshme. Do të dhe që do bëhet fushat në këtë po, situatë? po me një protokoll strikt të miratuar nga në e qeverisë, me një kompromis me sopozitës dhe pozitës. Që do dhe... të këtë tubimet më dhaja në këtë formë? Do të këtë numër të caktuar të tubimeve nëse jeni në ambjentet të byllura, duke respektuar distancën 2 metre se cilë pjesmarës në tubim, maskat, dorezat, në hapsirat, jotë byllurat, hapurat... Po do jetë vështirë të, vështir të kontrolohet, po e marë parasysht premëtën, e sheshit në Tereza, sheshit Skanderbejnë, Prishtinë, kur ishte bërë gati, distancat në batë, tek vetëvendosja, po? E, adim se kam shpresa se do të kontrollojtë, përshka këse do të këtë një monitorin të jeshtë zakoshën të medjave, mm -hmm. se cila prej partive do të ishkelë këto masa. Edhe se cila parti do të jetë e kujdeshme që mështë të merë etiketën, se nuk ka kujdeshme për shëndetin e qizetarve. Mm -hmm. Bile, bile, unë jam optimist, nështëta nuk kam drejtë më së miri që do të respektohen masat do të jetë gjatë kohës e fushatës. Se ju do të keni kamera, disa, disa gazetarë të cilët me të drejtë do të presin momentin kur lideri, mm -hmm. apo struktura drejtusë e një partis, apo pjesmarësit e takimit një parti, do të thynë në reguat. Mm -hmm. Dhe unë besojës asë një prej liderve dhe prej forcave politike, nuk do të jetë e interesuar që ta merem i vetë e përgjëtsinë e thyrësë Regullave. Gjithëse si do jetë sfiduese. Sigurisht, ziduose. sigurisht. Gjithëse si, si do jetë sfiduese. Nuk do tjetë si ka qenë. Mm -hmm. Këtësisht do tjetë nërëshe. Edhe zjedjet, po unë jam mjek me profesion, ndoshta... Nda u fokusua ashtu, pak më shumë të kjithë. Ndoshta, kjo do të mduket e tepruar. pruar. Unë seriosisht nga një hurit që kam mendoj se edhe jetë ata që të tjetë do tjetë kretë nërëshe. Pa mërësisht që kam bindin e plotë, se njërzimit do të mund mm -hmm. virusin, për po jeta dhe tjetë ndryshe, nuk dhe tjetë si më parë. Ku që partia demokratike shqiptare, para zgjidhjeve të 15 korigot për po e zëmë se nuk mund të ndryshot këtë datë dhe situata mos përkeqëso të kësa vendosë mëria e liderve politik tjetë për këtë qështje. Që synon për dëshëja për 15, 15 korikë? Që farë synon zëtë dithaci si një lider për që e kështu adhe në thojza veteran politik, i që nga fillimeve të të, të, të viteve në dhjetët dhe rimë të një. Që pej ditës kur ka ardhë Zotit Gjaferi, Arbën Gjaferi në Macedoni për të drejtu partin që e drejtoj unë, janë vendosë bazat e politikës shëndosht, politikës shqiptare në Macedoni. Edhe unë për mundohem dhe do të mundohem në momentin që do t'jem kryetari kësaj partije që të përmbahem atyre bazave. Ne nuk kërkojmë luft, nuk kërkojmë shkëputje, nuk kërkojmë teritore. Shqiptarët e Macedonisë kërkojmë që në përmjet të mekanizmit demokracisë konsensuale mm -hmm. ta kemi vendimarje e përbashkët me Macedonasit. Kjo është gjesë zakonisht e rëndësishme. Gjesë nuk është bërë ndë? Jo, nuk është bërë ndë. E dyta është një qështje që është shumë e rëndësishme dhe urgjente. Shqiptarët kërkojnë një mekanizm juridiko kushtetuus i cili do të parandaloj diskriminimin ekonomik në baza etnike të shqiptarët, dhe kjo është jashtë zakonisht e rëndësishme për shkak se jetan amsoj se pa ekonomi nuk ka asë dignitet për po lema të, të drejta. Partia jonë në platformën që e kemi nëzirë këtë herë, ka qatë që e kemi pas 27 vite. Demokrasinë konsensuale dhe unë si kretarë partije, jam kandiduar për pozitën e zavënës kriministit qeverisë Macedonisë, u po jo si ka qenë deri tani, zavënës kriministri i cili e bartë me veti konceptin e demokrasisë konsensuale dhe posedon të drejtën e vetos uhum. në propozimet e qeverisë drejt parlamentit, sidomos vetën kur do të miratohet... Kjo apo... do të të një zëvenës kryeministër vendimarës për Shqiptarët, shqiptarët bashk... do të të një kryeministër i Shqiptarëve. Sigurishtë. Po nga nga tjetër, po, Zoti Ahmeti, dy dit më herët, ose këto dit, hajde mos të marrë se është dy dit më herët, ka propozuar një kryeministër shqiptar për Macedoninë e Verjot. Dhe kjo nuk ishte paramenduar ndë një herë se mund të ndodhë në basë dhe të strukturës, por edhe organizimit kushtetues të Republikës së Macedonisë. Pse shqiptarët mos kënë një kryeministër shqiptar, ose pse Macedonia mos kënë një kryeministër shqiptarë. Qëfar do të ishte pengezën këtë situatë dhe ajo duke të juve si ide e gjetur e që në këtë moment? Po më varët, si e shikojmë nga cili këndë vashtrim, që më tjetë ma e qartë, kur ishim në e tri, apo djemve që të ndonin tjenë djelmoshat e sheshit, u thonin në frajera. Në të shkisht edhe një fjali që thonin frajeri dimrit që veshet me teshat e verës. Dhe që aljame e ti me këtë ideja është Sikur një person me bikini Që del me disdiminit Me minus 20 grad Ideja e ti Nuk ka të bëja spak me të drejtat e shqiptarve Nuk ka të bëja me realitetin Si pasme e është tjeshtë një gënjeshtër Dhe një manipulim parazjedor Për të mërin të rritë në një vot Po të keni durimin disa minuta, Do të mundohen të shqaroj Po të tutëm në thuj Në thuj, se Parlamenti i flet ndërgjegja apo sub koshenca, kur ai se duhet kemi kryeministrin shqiptar e vërteton se 18 vitet e pushtetit të kanë qenë gënjeshtër. Dhe lufta çlirimtare që ai na ofroi 2001-in nuk ka pas kur fare efekti në raport me të drejtat që e shqiptarëve. Çështja e dytë, ai është ngushtë tash në aspektin e rejtingut partiak dhe politik dhe mendon se të merr disa poena politik me këtë ide. Çështja që e tretë, Ne nuk po flasim për shqiptarët e Macedonisë si figurantë, përshka këse i kthehemi sistemi të ishqë Jugoslavisë. Ne ne ishqë Jugoslavisë kemi pas kryetarin e kryesis Republikës Pedrative të Jugoslavisë. Pa e nuk do në të thonë kur të gjohëm për shqiptarët. Një funksionart pa qoftë kërë minister, apo zërën së kërë minister, i cili nuk bartë me vete konceptin politik të demokracisë konsensuale, është vetëm një lojë dhe një talje me inteligencen komtare të shqiptarëve të Macedonisë, po dhe inteligencen në përgjithsi. Uh -huh. Mora shembu i <coughs> po u marë një shembu të Se di sa e di në njërzit se momentalisht presidenti i Rumunisë është Gjermanë, po ja, zgjë nuk mund nuk do të thotë për të drejta të Gjermanëve që jetojnë në Rumunisë, Uhum. Dhe ne nuk duhet bëjmë preje e këtëne manipulimeve të caktuara. Dhe përfundimisht, nuk duhet bëjmë i preje dhe një folklori të rritë, aliametit, apo romantizmit të ri që ajë, si në tha, 2001, një cilirova prap, të kthej popullit në një eufori me një oferte cila është e pa realizushme. Të 2001 një ndërhyrje, zotë po i po thashe që ti marrë edhe argumentet e palës tjetër. 2001 një zotë i Ahmeti, i cili është oponent juaj politik, thotë se hengritit dignitetin e shqiptarëve ndryshoj rëndësisht situatën e shqiptarëve me marveshën e ohrit, cilën një e keni kritikuar në vazhdimësi. Ka luftuar qoftë edhe me lider politikë cilt me përmasa kanë qenë autoritare dhe diktatoriale si pas shumë kujtë, po i referohëm Zotit Gruevski, e bërin dryshimin e madhë bashkë me, me Zoran Zaevin si opozit, bashkë edhe me mendimën e subjekte tjera politike përshirë, të dhe u ujë premtoj kryetar kuvendi të ketë shqiptar u bën një gjithë e tjilë. Tani premton kryeministrë shqiptar, a kanë uh, drejt qytetarën të abesoj, se mund të ketë një, një krye minister shqiptar të Macedonis. Ali Ameti nuk ka luftu me Grujevski, da i ka bashk fjetur dhe të vjetë me Grujevski. Ka qenë pushtet. Po, e vërtit është. Da qenë pushtet. Po, e vërtit është. Edhe po atë së është fajtor të shqiptarët Grujevski për këtë mos avansim drejtave, një miliard herë është ma fajtor Ali Ameti. Ali Ameti është një manipulant që i deklaratat, Se nuk është e vërtet se Aliameti e ka rëzu Aliameti me grës një ka pas 18 deputet dhe kur s'ka bëma kur një farë kërkes. Kryetari parlamentit është speaker, është i pari, ndër 120 deputet që u thetë sansë, nuk ka kur farë forësë legislative. Në diferenës në tek shqiptarët e mështë. Po se bëdë se ka pas kryetar parlamentit shqiptarë në Macedoni dhe për para këti. Dhe nuk bisedohet për të e drejtëve individuale. Jemi të folë për koncept uh -huh. dhe nëse sigurisht sistemin matës mund të kemi vetëm nëse ulim balë për balë alja metin, po unë me përgjithsin matë madhe morale dhe komtari ju themë. Suksesi i politikës alja meti 18 vjetën, nëse sot ka një shqiptar në post dretus më shumë se sa në kohën ti me 2001, unë kur së mere me këtë punë. Nuk ka, ka më pak shqiptar. Mm. Vetëm është bën një manipulim për me mri, me marë pushtet, në përmjet një revolucioni, Qa dhe rëzimi i pëdëshës është qështje e revolucionit, nuk mund të krahasoni luftën e ushtri shlimtarit Kosovës me atë konflikt që u bënë Macedoni. Ljuftat shlimtare e Kosovës e largoj bashk me NATO në administratën e Miloševiqit për Kosove, ndërsa Alia Meti uh -huh. me ljuftën thojzat vetë e rivendosin pushtet Gruevskin me gjithë mekanizmet e nacionalizmit Macedonasë. Dhe këtu është një dalim i ashtë zakonshëm, një dalim shumë i madhë. Po, dhe besoni uh -huh. se qështja e idejës së kryeministit është vetëm fyrje për shqiptarët. Nuk bëhet bë do të realitet një gjetil? Jo. Me këtë situatë, me këtë sistem zgjedhor, do t'japë me dhe dhe një argument politike. Po t'kesh durim të dëgjërë, se fola shumë edhe një argument dhe besoj se do të pajtojme i bashkërishtë dhe opinioni do të pajtojme. Në vjenkeqë, nuk duhet të shkojmë mas budalajve si Ali i Nuk besoj se është se është në gjuën në gjuën të uaj politike po dhe është drejt. në këtë situatë tuot, uh, ti po, e të uaj si të si tjetë e tjetë të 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 tjetë mendon Ali Ameti se ne nëse i kushëzojnë forësat politike Macedonas e dhe të japin kriminis. Kjo është Balkan. Dhe Balkani një homogenizim prodhon homogenizimin tjetër. Si pas politikës Ali Ameti, atër do të balafaqoheshim me homogenizimin e Macedonasve, ata do të bërin kriminisin e vetë, do të bënin qeverin e vetë, dhe neve shqiptarve nuk do të në përshinin në aspak në qeverisje. Uh -huh. Shka në ngjelë ne? luft e armatosun kundër Macedonosve për të i realizu të drejtët. Pse ne këtë nuk e bëjmë dhe pse zbëjmë kësi ideje të budala kafta, përshka këse jemi të vedishëm se garancë e levizjes për para të drejtave tona nuk është një manipulantës të jali ameti, për në shtetet bashkuarat Amerikës, bashkimi Evropian dhe procesi integrusë. Mm -hmm. që i detyron në rënd të parë Macedonosit dhe më pastaj edhe neve që ti respektojmë këtë qështje që i kërkojnë shtetë dhe bashkuat Amerikës dhe bashkimi Evropian. Se për ndryshe, po t'ja lëm po. edhe një shembul për t'ja lidhme, po t'ja lëm rastit si që mendon Ali Ameti, ne mund përfundojmë keq, po t'a humbim aliancën për shtetë dhe bashkuat Amerikës dhe Unionët Evropian, përfundojmë keq. Rumunia ka prej 8-10% hungaresë. Pas transicionit demokratik ishte arregull, partitë të në mune që bënin qeveri, i mërnin hungarezët në qeverisi. 8% duket pak, po në 25 milion janë 2 milion. Besoni ka vëdë vjetë që partitë hungarezët nuk mund bën pjesët qeverisis. Pse? Përshka se nuk kanë arrit që të nëmbajnë aliancen, e trendit të bashkëpunimit me bashkimin në Evropian dhe me shtetet e bashkurat të Amerikës. Qartë, Zoti zut, Thashi, për shka këtë kohës, dhe të të përjashtot se cila mundësi e bashkëpunimit me bdi Për Përdëshë BDI. Vjen këtë së unë përvesh dështimeve katastrofale politike, unë BDI-t vazhdoj të allogarisë me argumente si grupim kriminal të cilin e drejton Ali Ahmeti. Sigurisht sonte nuk kemi mundësi po... që të nëzirë. Këmë tjera politike, zotit thashe, a mund bashkëpunoni shqiptare, <coughs> kam tjallën, me zotin Sela, me Besën, me pjesën tjetër, një prej atyre tjera politike? Një prej atyre subjekteve të është në koalicion me LSDM, me një parti Macedonase, Ndërsa për të tjerët nuk i logarist fort të mm -hmm. Ne pretendojmë që kjo ideja jonë dhe kandidimi imë për Zavenskë Kriministrë tjetë ideje që hecë për para dhe që fiton mbështetjen e shqiptarëve, më pastaj, besoj se bashkëpunimi për të rritë mbështetjen e qeverisis, e cila do të pranoj kërkesën e pëdëshës për postin e zavens kryministrit me të drejten e vetos në vendimet që meren qeveri, nuk është të problem. Për ne është jashtë zakonishtë të nënsishëm. Për, për, si... për shëndetin demokratik të shqiptarëve. për shëndetin përgjësi të ardhëmërisë të maqedonisë, që bodeja mos të zhduket, po të kalojnë në opozit. Të kalojnë në opozit. Mos për vjenë edhe një subjekt tjetër politik atje në zgjedje nga Kosova para legruar vëndë Se mund vje. Në basen këto zgjedje jo, po të operoj edhe tek uh, shteti maçdunisë së veriot, kujtojmë se është drejt. ka patur një, një, një grumbull votash nga shqiptarët cilë kanë dy shtetësi, cilë kanë votuar edhe për vetë vendosin në zgjetët e fundit të. Êshtë drejt demokratike që gjithë kush të bëjë organizim politikë këtë nuk mund të jamë askujt. as kujt. Unë mendoj se atë shumë jemi të përqamë se nuk duhet të dhënë edhe një kontribut për një ripërqarje. Me vjen keqës, por ne kishim një kuadrë që më pastaj u avansuan pozita këtu në Kosovë, i cili ishte pseu kandidati për presidentë shqiptarë, se manipulimisht si ban Alija ka pas plot, nuk është kjo i parë, adhin... E, e kanë sërbët një fjallë, adhe në stari trik Novi budala. Blerim Rejka ishte kandidat për president atje, mm -hmm. e edhe, këtu edhe e tha atë fjallin madhore gjithë se do të hapet koridor për Sërbin për memrinë ndurës. Nuk e preferoj këtë dhe dyta jo vetëm për vetë po kjo vlenë edhe për qeverin shqiptarë, dhe qeverin i Kosovës, edhe për leadershipin kosovarë, dhe leadershipin e Macedonisë. Nuk duhet vlazën të ingatërojmë, thot gurët, e me kalzu kush është basha, për kush është drejtu si kësaj situate, përshka këse mund të kemi pasoja të kalatët tonë. Vlerësimet e mija, si politikanë me përvojt madhe janë këto, udheqës i procesit tonë historikë, drejtë realizimit të drejtave tona historike, mm. që nën kuptonë rivendosjen tonë në civilizimin përëndimor, Shqipnija NATO, Kosova shteti përmvaron, mm. Macedonija NATO, Shqiptarët me drejtën e vetës mrena, janë shtetet bashkurat Amerikës dhe Unioni Evropian. Nuk duhet me ndojnë liderët në Kosovë, qoshën opozitar apo qeveritar, se ata janë komandantët që duhet komandojnë Shqiptarët në zonat saktume për shkak se kjo vinë ndesh me strategjinë e aliatëve tonë për ndimor shtetë bashkurat Amerikës dhe Union Evropian. Dhe këtu duhet të jemi njështë zakonisht kujdeshëm që mështë bëjmë kësi ndeshje, dhe këtë ndeshje ndeshjeve u sudare, kur konë sudare më ndaj ka të Nuk e shot arsyshme që të kemi rrimime të tjera politikë. Shpresa ime është dhe këtë e dëshiroj, nuk do të thotë pa tjetër të fitoj mundet dhe të humbi, Unë mendoj se shëndoshje organizimit politik të shqiptarëve të Macedonisë të përfundoj me 15 korikë, me dy forca politikë. Njëna që i fiton zgjede të u dhe e marë për hajrë i qoftë tjetë pjesë i qeverisë, dhe tjetra që i humë zgjede dhe kalon në opozitë. Shqiptarët e Macedonisë... Du... Se se bëtë opozitën e bashkuar, zë të thashë që ta mund në bëdhejnë? Së kemi, nuk kishim mundësi se ne kemi pasë flirtime të këtyre... Një vjetë debat në Macedonia kam për cilu me shumë vëmendje, o po bën, o s'po bën, o të tashë s'po pranon, o këtë tjetëri s'po pranon, o vien... po bën me BDI, o këtë s'po bën me BDI. Vjen këtë se s'kemi korë, nuk du me u lodhë me mm. ta imsina. Ato u bënd, u hutur, sh... këta që i opozita e madhe që ishin shkur me Zaevin, koalicion, dhe janë në koalicion para zjedhor me Zaevin. Këta të tjere të shkunë me BDI, nuk ishte qështë e opozitës, po unë po flasë nga dimenzionit tjetër. Mendoj se me 15 e një shala, do dalim me dy parti, njënë atët njën qeverisit, njënë në opozit, dhe shqiptarët të Macedonisë shumë më shumë ta kultivojnë opozitën edhe se sa opozitën. E, e vetëmja gjë që neve shqiptarëve në Macedonimë mm -hmm. në adalojnë prej të tjerëve, prej turqëve, boshnjakve, ronëve, është se kemi forca politike opozitare. Qërë. Ai popull që ka forcë të organizuar politike opozitare, është kombë. Ndërsa ata njëres që skan forcë politike, ata qytetarë që skan forcë politike të organizuar, janë pakicë. Shqiptarën besoj... janë pakicë në, në Mazdëni. Dhe unë besoj se pajtojshë, se lufta jonë politike 30 vjetë Macedoni me ngritje ramje, me suksese, me pasuksese, ka qenë që të demonstrojmë pandër brenda dhe jashë se ne nuk jemi pakicë dhe ne nuk u i nështrohemi normativa me ndërkomtarët pakicës, mm. po ne dumë të mërin të e drejta e shtetë formimit, e drejta e konsensusit dhe vetos. Do të thashë shpresoj do të jemi përseri bashkë për diskutuar mbi situatën politike veçanërishtë zgjedit në ndonje moment tjetër, ju dëshërëj sukses. Ma në ndonje për... shpresojmë naturisht të situata mos përkeco të përkecojtë të dhe në tutje. Falem për mundësin që ma datë respekt. Spodë e ulicare, këthejmë me zhvillime tjera që ndronjë në tutje me ne.